Allahun e falendrojmë që na ka privilegju dhe na ka bërë ummet nga ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ku i qojmë salavat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thonë Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahun e falemndrojmë që na ka ndriçuar zemrën me iman. Allahun e falemndrojmë që ka zbritur Kur'anin dritë. Allahun e falemndrojmë që ka zbritur Muhammedin dritë. E falemndrojmë Allahun që na ka bërë të dashur këtë fe dhe Allahu na mundsoft të jetojmë dhe të vdesim me këtë fe. Të nderuar xhamat, një detaj të shkurt ndaj dashurisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Me një shprehje të vogël, fitim shumë të madh. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej shpërblimeve që njeriu i çon salavat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë men salla alayhi sallallahu alaihi biha 10. Kush çon salavat mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi 10, i rikthehet me 10. Do të thotë shpërblimi është me 10 të mira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Salavat çon Allahu dhe melaqet. Atër jemi të privilegjuar që edhe ne si ummet i tij, kur të përmendet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me çu salavat, nëse ne dojmë, nëse ne kemi dëshirë apo të jemi të privilegjuar te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj i privilegjuar është dhe i shpërblyer nga Zoti është dhe i respektuar te Zoti është ai i cili çon salavat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me çu salavate me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam është që ne kemi nevojë për mënafshi gjunahet. Andaj salavatet me Muhamedin alayhis salam apo dobi e salavateve ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është që transmeton Abdurrahman ibn Umar ka thonë Abdurrahman ibn Auf ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kush çon salavate mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam i fshihen 10 gjunahe. Në hadithin e tretë, kush çon salavatën mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam ngritet 10 shkallë në xhennet. Prandaj me salavatën dhe me përshëndetje ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam raf'u darajat, 10 derexhe ngritet njeriu afër rahmetit Zotit dhe në shkallët e xhennetit. Me çka? Duke thënë salavatën mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Me salavatën mbi Muhamedin alayhis salam e ka edhe një fitim, faljen e gjunaheve. Prandaj ai që çon salavate me Muhamedin alayhis salam, ana kit kemi gjunahe, ne kit kemi nevojë më ngrit me sevape, na kemi kit nevojë më na përmend dhe më na dash Zoti dhe pejgamberi, atëherë duhet me çu salavate mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Ibn Mesudi radiallahu anhu në hadithin që transmeton Ibn Mesudi prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë aula an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayhi salah. Njerëzit më të parë që do të hyjnë në xhennet, do të jenë afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, janë njerëz që i kanë thënë salavat e Muhamedit alayhis salam. Për bëj një pyetje, kush ka më kanë afër Muhamedit ditën e Kiametit? Më së afërmi Muhamedit ka më qenë njeriu numër 1 i njerëzimit, Abu Bekri radiallahu anhu. Se ai e ka pa fytyrën më shumë të pejgamberit, ai ka nejt afër pejgamberit, ai e ka dhënë pasurinë për pejgamberin, edhe motoja dhe qëllimi i jetës tij ka qenë me qenë në shërbimin e dinit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj më së afërmi Muhamedit ai ka më qenë Abu Bekri. Pse ai ka thënë salavate më shumëti, ai ka sakrifikuar më shumëti, jetën, pasurinë dhe gjithë jetën e tij e ka bë për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe e fundit ka thënë pejgamberi në kuptim të hadithit, kur përmendet emri i tij dhe njeriu nuk çon salavatet, ai është el bekhil. Bekhil është koprac. E prandaj muslimani nuk duhet të jetë koprac. Po kur përmendet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duhet me çu salavate mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe e fundit, pashallahu ai që nuk çon salavate, ka njëri që këta në jetën jeton nuk ka çu salavate. Se njeh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, a ka mundësi me në xhennet? S'ka. Prandaj nuk e humb derën e xhennetit. Nuk ka me humb rrugën e derës së xhennetit ai që ka çon salavat. Kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush e harron salavatin ndaj mu, ka me harru rrugën e derës së xhennetit. Prandaj kush don më mësoj rrugës derës së xhennetit o vëllezër, me 4 minuta të hutbës, sa dobina ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm i çu salavat pejgamberit sallallahu. Para mendoj me pas jetë platforma jetën e Muhamedit alayhis salam. Prandaj të çojmë salavatën mbi
njeriu më të dashur, krijesën më të dashur, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, duke thënë, siç ka thënë Allahu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.